Njëzë djetorin e formimit dhe grupit, ata promovojnë edhe albumin e tyre. Gjithçka tjetër sa i përket këtij koncerti do të flas me vokalistin e grupit Alban Imani përmes një lidhje të drejtë për drejtë, pasi Albanin e kemi në Tiranë. Alban, përshëndetje. Përshëndetje. Alban, kërkoj falje për zërin, sepse po mik ka një herë kështu. Okay. Po këto viruset e Kosovës, më thuj fillimisht si je Alban dhe si po kalon gjatë kësaj kohë, sepse shumë pak kohë para koncertit edhe besoj që këto detajet e fundit sikur krijojnë stres ndonjëherë. Po, faleminderit. Po ja nis tash më bose do të më ushtroj, ka ndoshta më shumë se një vit që s'kemi bën muzikë, as kemi se mi blenë me grupin, kështu që është një farë, do kjo një farë stresi që po thuj. Po tash më nis mi kujtu këngët, edhe më përgatit edhe pak. Po që është po shkojnë përgatitjet përgjithsisht? Jo, mirë, super, unë jam kogja, që me thonë, emocionum, se po më dhe në njësë po prasë me fillu, se jam, që me thonë, i mushëm për me bo një koncert kogja të mirë, për nesë, edhe bendi e kogja excited, që i thonë. Gjithë që ka nisi me Prishtinën, Alban, sa i përket asë gjithë si kur djelit, e pse vendoset që koncertin të mboni në Tiranë? Po, nuk ka pa koincidencë, do më thënë se naftun këta, kë është një vend shumë i mirë aty terasa, tunel që quët, edhe është të Palatë e Kulturës. Ata nga bënë ftesë me të në drejten, e ma për para se kemi në plan, tani shumë shpejt me bëhë dhe në Prishtinë. Prishtinë edhe në Shkup, që në ideja që mas e kemi publiku albumin tash, do më thënë mas shumë viteve në formatë, vinyl, edhe po mendojmë që të lancojmë edhe në këto vinyl, të bëjmë si koncert edhe mas pandemisë, që është, po thonë, si promocional. U bëko që s'keni mbajt koncert, u bëko që jemi të mbyllur, si kur janë mbledh gjitha emocionet e pa definume në një vend, Alban. Pa. Tani, po. Po për ndëgjoj, Alban. Sepse po mduke si këpër kemi vënisa. A, nuk e di. Po, do më thonë jemi mledhë, kogja ka qenë periude gatë, këtë këna vujtë, si të mos kultura, të ko, sepse shumica e fushave tjere ka qenë të hapne, vetëm na besoj që kultura, më me thonë lirë që kultura ka vujtë mas shumë të pikejtëve, të ko. Edhe shqyë që përfilloj më hapë ka pak, edhe me dalë të këti stresi, gjithë që kemi pasë. Është shumë e vërtet, përfundimisht, por Alban, saj përket si koncerti, do t'jeni vetëm ju antarët e grupit që do t'performoni në këtë koncert, apo do t'ketë edhe të tjerë që do t'jem pjesë e këti koncerti? Flasë tëftuar prej anës juj. Ndë me thonë, në fakt, këtë koncert jemi, si me thonë, formacionin fillin që kemi qenë, unë Bujari, gitaristi, edhe Fatos Berisha, bateristi, vetëm se kemi basistin e ri, cili o Marditi, a i ka ardhiri, sepse basistin e parë grupit në qizim të albumit pare, Visari është në Gjermani ka shku, me tu andet, në ka gjithë punë, përndaj, të më thonë, njemi një formacion, si me thonë, guitar band, rock, si në fillim që i këshemi fillu. Por nëse ndalim edhe njerë të albumi, albumi është realizuar në format vinyl 12 inch, një format i cili nuk është se praktikuhet shumë në Kosovë. Pse vendoset në këto format, Alban, dhe si e mendoni se do të apres publiku përgjithsisht? Tani, na ishme një ko, jemi në proces të incizimit albumit 3, dhe më thonë praktikisht e incizimit, po edhe të krimit këngëve edhe mandejt incizimit. Po në ndërkohë, na patëm një hapësirë, ku mendum që albumin e parit, cili është, si më thonë, joni debutus dhe kemi shumë emocione me të se me të e Milan të suë dhe kemi fillu, mendum të abojmë në format të plakës. Dhe kjo është formatin, së dija për shqipet një. Po, po e shuë. Kjo plaka, dhe thonë, dhe... E kemi rrujt dizajnë original, edhe kështu duke të plakë hamrana, sepse këtë formati, aktualisht është formati i vetëm i cili kam bjetu kohërën e pri fillimit. Në vëndën që se shikoni grafikon me krejt, me CD-at, me mini-diskat, me Blu-ray, jetë gjatësia e mediumit, në më thonë, mas shumë të kam bjetu vinyl. Se për i fillimit, të tëri sot nuk është duk asë njerë.
Ka pas rame e hypje, po nuk është duk. A ndërsa këto formatet tjera jenë hup mas një kohë. Kanë fillu, disa kanë pas jetën shumë mas shkurt, për shembull mini diskat. Tani vinyl, me tonë drejten tani o këty shumë, tepër. Praktikisht këto vitit e fundit e ka te kalu me shqitjet digitale, edhe me downloadat, edhe me CD, edhe me krejt. Më thonë, numër një, sot është vinyl. Krejt qa blejet sot është formati i plakës, gramofonit. Dhe unë mendoj që se na kemi edhe një të qendra Tulla në Tiranë, ne kemi edhe një record store, që është vetëmja në shtanë në Tiranë, dhe edhe në Prishtinë kanë fillu më hapë tani, njësa tjera, dhe është një format që kemi vrej që një një vjetë e sa ka interesim shumë të malë. Kështu që mendoj se edhe interesimi për këtë format është dhe tjetë jem shumë pozitiv, dhe më thonë që dhe tjetë dhe të katë interesim shumë. Se në mas fazat e azë sikur djelet dhe që kanë fillu me kërku. Dhe na, do më thonë, koncert do t'a bojmë, këtë rast të kemi do t'a promovojmë edhe plakën, ku do t'a japëm me qmim profesional, shumë, do më thonë që ka dikun qmimin tani do t'a ketë 10 euro, dhe do t'i japëm me nënshkrime. Një dhuratë shumë e këndshme për gjitha dhuruesit e grupit, por me këtë koncert, ju e thatë që parashikoni me u thua dhe në përvendit tjera, do t'jetë Kosova stacioni Radhës saj përket kësaj performanse? Po, Prishtina, dhe tjetë, dhe më thonë, kemi në plan më njerë më arë në Prishtinë, dhe kam dëshirë në Shkup, se dhe atje kemi, dhe më thonë, mja fansa dhe dëgjusit të... është shumë interesant, Alban, që nuk mund është me i definu dëgjusit dhe fansat e ju, janë aty me Shqiprinë dhe Kosovën? Po, më thonë, drejtën jemi të dy venet, edhe në Maqedoni, bile, kemi kalu gjithmonë mirë, në kanë pritë mirë, dhe më thonë. Na nuk kemi nëjë grupë që i cili ka, dhe më thonë, shumë për hapën masivisht, por ata fansa që i kemi janë, dhe më thonë, kështu që më thonë, të devotshëm mas grupin. E them këto sepse ka grupet cila dëgjohen në Kosovë për jo të njëjtën dëgjueshmëri e kanë në Shqipëri, e njëjta ndodhe dhe për ata të Shqipërisë në Kosovë, derisa ju thuj se të njëjtën shtrirje të audiencës e keni në të dyja vendet. Po, e vërtet, mirë e ke vrejtë. Alban, sa i përket albumit të Radhës, do doja dinim edhe pak detaje me që të kemi në këtë lidhje të drejt për drejt, me nga të regu me që qenë ka në procesesi për të realizimet. Albumi o pjesa ma e fështirë, kriimi, dhe më thonë për mua është pjesa ma e fështirë e muzikës, dhe më thonë, se performansa live është tjetër natyrë, dhe më thonë është knasësi ma shumë, mund duket... Kjo krimi albumit, kongve të reja është si një farë dhimbje proces edhe knasi edhe dhimbje përzime edhe po duhet po praktikisht që nga nevojitet neve është më mbyllë një kohë të gjatë me punu bashkë me grupin që atë problem është sepse se cili nga zakonisht punojmë vetë se cili bën ideat kërësisht bujare vjen me ideja ma shumë ma ndej i fusim tekstet, i fusim melodit e aranjmanet. Por tash përna duhet që më shku më mbyllë me nëjë hapsirë dika, me nëjë malja, që s'ka zhurë ma t'jashtme, edhe më koncentru disa dit, apo disa javë në album që me kriju. Praktikisht alo jemi në faza fillestare, po besoj që kemi si plan, dikun vitin e arshëm me nxerë. Apo e bënd vështirë procesin e punës duke qenë se nuk është që të gjithë jetoni një kosesh në Kosovë, po më duke ti shumicën e kosë jenë Tiranë? Po, por nuk e besoj që ajo është problemi maj malë. Problemi maj malë është se cili vim në për puna tjera dhe dhe më tonë bujare punon ingjinier në termocentralë, Kosovën Amë duke. Edhe ajo është i zonë, i zotit aty. Pra dhajtë që me mujtë nga më shkëput edhe më mledhë, dhe më tonë me ikë vikti jetës për ditëshme, nga duhet pak kogja planifikim. Sepse edhe Mardi është profesor në shkollë të mesë në muzike dhe këtu. Unë e muj me mera gjukohen, se jem merna me projekte cilat nuk është që kom e shku gjithet në rarë në punë për i tete dhe në kadrë, po kemi shumë preokupime cilat edhe së po mundemi mu mledhë bashkë. Po, e kemi në plan me nda kohen, së shpejti. Alban Dregove që veç janë duke umbajtë të provat saj përket koncertit, atë kish pas mungu skena kështu gjatë kësaj kohë? Shumë, do më tonë skeme nuk e dalën, tek kur të fillon me provu, kur të fillon me bo muzika, atëre dalën sa të ka mungu. Po besej që edhe njerëzve kanë mungu live atë shumë, sepse janë një farushimi, do më tonë, psichik, sepse edhe me najtë njerëz të mbyllën, mësë me pas kur farë kulturë, veç filmat, Netflix, për një vjetë e ma shumë, do më tonë, edhe aja është problem
si shik, pa mërmenja, se njerës kemi nevoj më shfryje, me këqyje, me knuje, me bërtit. Unë s'po më jasë me para me ndu atmosferën që ka me qenë nisër në mbrojmë, Alban. E kom përshqime që ka me qenë shumë najtë. Falendroj shumë për këtë lidhje të drejtë për drejtë edhe ju shkoftë sa ma mirë nisër në koncert. Falenderit edhe ju e për ftesën edhe në gjithat mirë. Ishte këmë e ci, miru pafshim. E tash pas Albanit po kalojmë tek një storje, punimi i tokës është puna e përdeshme e 79 vjeqarit Haxhi Berisha. A i tash e 50 vjet në fakt, asnjëherë nuk ka pushuar së mbjellur i tokën e ti prej së cilës furnizohet me pem e perime. E gjithë familje në fakt e furnizon me këto ushqim. A i thot se aktiviteti në ara i ka ndihmuar shumë edhe në aspektin shëndetësor. Për detajet e